Reperi në pritje të ëmbël zbulon datën kur do të vijë në jetë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Reperi Lil Nas X po pret një fëmijë, por në fakt jo fiks kështu. Ai ka habitur të gjithë teksa publikoi disa foto të tij me barkun e rumbullakosur. Sigurisht që reperi nuk është në pritje të ëmbël, por i përdori këto foto për të tërhequr vëmendjen e të gjithëve për publikimin e albumit të tij të ri. Ai ka zbuluar se albumi me titullin Montero do të publikohet më 17 shtator. Surprise, nuk mund ta besoj që më në fund po njoftoj këtë gjë. Pakoja ime e vogël e lumturis Montero do të dalë në 17 shtator 2021, kruan reperi amerikan për krah fotove të tij. Ai ka treguar për People se vendosi të realizonte këto foto pasi dëgjoi një varg të Megan Thee Stallion në këngën e saj të re, Dolla Sing Slime, për herë të parë. Në atë moment e mendova, o zot, është e mrekullueshme, kështu me një herë telefonova stilisten time. Ajo më tha, wow, të gjitha do vinë bashk, albumi yt, fëmija yt, dhe on thash, po, ky është fëmija im, si një shaka, ajo më tha, po, ti duhet të bësh një set fotografik shtatzan, dhe on i thash, e di çfar, kjo është brillante, tani kemi gjithë këtë gjë që do duhet të publikohet dhe do jetë mrekullueshme, ka treguar reperi. Kur u pyet në lidhje me konceptualizimin e albumit të tij, Nas tha, unë mendoj se unë jam babai si dhe nëna, por unë mendoj se prodhuesit që kam punuar në të janë gjithashtu si baballarët, thot ai para se të mendonte, ose ndoshta xhaxhallarët.